Sekretari i Shtetit Antony Blinken parashtroi të mërkurën për parësitë kryesore të politikës së jashtme të administratës Biden përpara Komisionit Punëve të Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve. Njoftimi i tij se do të takohet për herë të parë me diplomatët më të lartë kinez javën e ardhshme në Alaska gjatë kthimit nga një vizitë në Japoni dhe Korenë e Jugut u bë shkak për një numër pyetjesh nga ana e ligjvënësve. Zoti Blinken i siguroi ata se ai do të ngrejë një sër shqetësimesh të Shteteve të Bashkuara dhe shtoi se ky do të jetë një takim i vetëm. Tani për tani nuk ka plane për në një seri angazhimesh të mëtejshme. Këto angazhime, nëse do të vijojnë, do të bëhen nëse do të shohim përparim konkret dhe rezultate të prekshme në çështjet që na shqetësojnë me Kinën, tha sekretari i Shtetit. Zoti Blinken ishte dakord me një numër ligjvënësish nga të dyja palët se shtypja e ujgurve musliman etnik dhe pakicave të tjera në rajonin e Xinjiangut në Kinë përbën genocid. Ai bëri thirrje Pekinit të lejojë bashkësinë ndërkombëtare dhe Kombet e Bashkuara ta shohin vetë situatën. Nëse ata nuk kanë asgjë për të fshehur, atëherë le të na e tregojnë, t'ia tregojnë botës, tha ai. Disa ligjvënës republikanë ngritën pyetje për migrantët që përpiqen të kalojnë kufirin jugor të Amerikës me Meksikën dhe pse administrata Biden anuloi marrëveshjet e imigracionit të nënshkruara nga administrata Trump me vendet e Amerikës Qendrore. Kemi parë një rritje masive të numrit të migrantëve që hyjnë dhe që po shkaktojnë një krizë në kufirin tonë jugor. Pse presidenti anuloi këto marrëveshje që ishin mbështetur nga fqinjitan jugor? Pyetë republikani Michael McCall. Zoti Blinken nuk u përgjigj drejt për drejt, por tha se presidenti Joe Biden është i vendosur që Shtetet e Bashkuara të kenë një kufi të sigurt, të rregullt dhe human me Meksikën. Ai u pyet gjithashtu për krizën humanitare në rajonin Tigray të Etiopisë dhe dënoi me forcë ato që ai quajti akte të spastrimit etnik. Kryeministri Abiy Ahmed ishte një udhëheqës frymëzues që fitoi çmimin Nobel të paqes. Tani ai duhet të marr masa që njerëzit e tij në Tigray të kenë mbrojtjen e dur dhe që meritojnë, tha sekretari Blinken. Zoti Blinken tha se ai ka folur disa herë në telefon me kryeministrin Abiy dhe udhëheqës të tjerë të rajonit për të gjetur një mënyrë që të jepet fund dhunës kundër civilëve.